Të paktën 15 persona janë shoqëruar në policinë e Elbasanit në lidhje me atentatin që ju bë një ditë më parë 41 vjeçarit Arben Çeta në qendër të qytetit. Ekzekutimi i tij vjen në një kohë kur policia dhe forcat speciale ishin të angazhuara në një aksion për arrestimin e të kërkuarit, por personat që e kishin vënë në shënjestër ja kanë arritur qëllimit para uniformave blu, që ishin angazhuar për vënien e tij në pranga. 41 vjeçari është qelluar me 3 plumba në kokë ndërsa ishte brenda në automjetin e tij. Arben Çeta rezulton të jetë dënuar me 13 vjet burg për akuzën e vrasjes së shtetasit Astrit Stambollxhiu për shkak të një lidhje që kishte me motrën e 41 vjeçarit. Ngjarja ka ndodhur në vitin 1997 dhe Arben Çeta u dënua me 20 vjet burg, por për sjellje korrekte përfitoi ulje duke vuajtur 13 vite heqje lirie. Ai u lirua në vitin 2011 dhe një vit më vonë u shpall në kërkim nën akuzën e vjedhjes. Rezulton të jetë arrestuar me 25 shtator të vitit 2013 për vjedhjen e një dyqani në Elbasan, edhe pse prokuroria kërkoi mas sigurie arrest me burg, gjykata caktoi detyrim paraqitje. Vendimi u apelua nga prokuroria në gjykatën e apelit Durrës, e cila dha masën e sigurisë arrest me burg dhe u bë shpallja në kërkim nëntorin e vitit që shkoi. Pikërisht në këtë periudhë Arben Çeta i mbijetoi një atentatin ndërsa po darkonte me disa miq të tij në një lokal në afërsi të fshatit Labinot Fush, ku mbeti i plagosur me armë zjarri, ndërsa u kishte mbijetuar edhe disa atentateve në vitin 1997. Hakmarrja është pista ku është përqendruar hetimi për ngjarjen. Policia është në kërkim të autorëve, të cilët kanë shkuar në këmbë në afërsitë e automjetit ku ndodhi 41 vjeçari dhe e kanë qelluar atë, e më pas janë larguar në këmbë në rrugicat mes pallateve.